Situata e përmbytjeve gjatë ditës së sotme pritet rëndohet më shumë për shkak të intensitetit të rreshjeve veçanërisht në jug të vendit. Kështu deklaroi ministra e Mbrojtjes Olta Gjatshka në një dalje për mediat, teksa u bëri thirrje të gjithë banorëve të prekur të largohen menjëherë nga banesat dhe të bashkëpunojnë me forcat armatosura dhe strukturat e emergjencës. Gjatë ditës së sotme pritet rëndim i gjendjes veçanërisht në pjesën jugore të vendit. Dua t'i bëj thirrje të gjithë banorëve në zonat e prekura nga rreshjet. Të gjithë atyre që banojnë shumë pranë shtretërve të lumenjve, në afërsi të digave apo në zona që historikisht rrezikojnë përmbytjet. Ju lutem, largohuni menjëherë nga banesat tuaja dhe bashkëpunoni me forcat e armatosura dhe strukturat e emergjencës për t'u evakuuar. Ministria tha se efektivët e forcave të armatosura kanë mundur të evakuojnë 315 persona, ndërsa po merren masa për menaxhimin e situatës në basenet e Vjosës, Shkumbinit dhe Semanit. Vetëm pak më parë, efektivët e forcave të armatosura kanë mundur të evakuojnë një foshnjë e 5 muajshe dhe nënën e tij në zonën e Ligjave në Bashkin Kruj. Aktualisht, në qendrën shëndetësore të komandës të forcës tokësore në Zallherë, po marrin ndihmën e nevojshme 13 persona të evakuuar nga forcat e armatosura pak pas mesnatë në Valies. Po merren masa për menaxhimin e situatës në basenet e lumenjve Vjosë, Shkumbin dhe Seman, ku prurjet pritet që t'jenë të shtuara. Ministria e Mbrojtjes nënvizoi se në bashkëpunim me OSHE-n dhe pushtetin vendor po punohet për mirëmbajtjen e linjave të furnizimit me energji elektrike të komunitetit dhe në mënyrë të veçantë të furnizimit të hidrovorëve, ujësjellësve të qyteteve dhe fshatrave.